një vizitë e komisionerit të Bashkimit Evropian për zgjerim Johannes Hahn. Edhe një premtim. I'm very confident that jam shumë i bindur se në tetor do të kryhet, nuk kam asnjë ndjenjë tjetër. Kësaj radhe komisioneri kishte ardhur për të lavdruar ekzekutivin për punën e bërë, por edhe opozitën për qasjen konstruktive. Hahn ceku edhe vijat e kuqe në lidhje me ligjin për prokurorinë publike, sipas të cilit specialia duhet të inkorporohet në prokurorinë e rregullt. There are few red lines for us and ka disa vije të kuqe për ne dhe më lejoni të them se çdo zgjidhje e mundshme duhet ta ketë parasysh se nuk mund të në fazën e tranzicionit të specialës ndonjë rast të humbet. Nuk mund të shkojë drejt pandeshkueshmërisë për shkak të transformimit të humbjes së afateve kohore që dikush të mbetet i pandjekur penalisht. Pa marr parasysh se për kë bëhet fjalë, presim që sistemi të veprojë në bazë të ligjeve. Hahn tha se si do të jetë ligji e përcakton vetë shteti, por për Bashkimin Evropian është e rëndësishme që të gjithë të jenë të njëjtë para ligjit. E kryeministri thot se kjo edhe po ndodh në Maqedoninë e Veriut. Ova ku është të gospomlafte definitivno. Kemi raste konkrete të luftës kundër krimit dhe korupcionit, rasti zhvatja, rasti kundër shitjes jo ligjore të duhanit, rasti shkallës spanjolle dhe të gjithë rastet tjera tregojnë se jemi në luftë pa kompromis kundër krimit dhe korupcionit, pa dallim se ku do të na çojnë ato raste. A do të na çojnë tek prokuror, politikan, pronar të mediave apo tek ndonjë tjetër? Askush nuk mund të ikë nga ligji apo të jetë amnistuar. Komisioneri Hahn u takua edhe me kreun opozitës Mickoski, si dhe me kreun e BDI-s Ali Ahmeti. Ahmeti e komentoi edhe idenë që prokuror ose gjykatës të cilën nga jashtë. Vendi nuk ka nevojë që të huazoj apo ta shëndroj veten për këtë korat, sepse në këtë vend gjërat dhe proceset kanë shkuar as lartë, sa që ne jemi antar i NATO-s, ne jemi në prag të hapjes e negociatave për në Bashkimin Evropian dhe vendi ynë ka kapacitete që mirë të organizohet si në aspektin e gjyqësis, ashtu edhe në aspektin e legislativit dhe të ekzekutivit. Komisioneri porositi qytetarët e vendit që mos ta shohin procesin integrues si humbje kohe. Në realitet ju nuk po humni kohë, sepse atë që ju e realizoni tani do të na ndihmoj neve që të jemi më të shpejtë në proces, tha ai. Bindjen e tij për marrjen e datës për hapjen e bisedimeve e bazon edhe në deklaratën e fundit të presidentit francez Macron, por edhe të kryetares së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, të cilët janë të qartë rreth ardhmërisë së Ballkanit Perëndimor.